Ja, man ska skanna när man går in. It was also used as So for tickets they can use like është normal brenda kushteve në të cilat është ky vit kalendari. Them për, në këtë mënyrë shprehem në këtë mënyrë për arsye se nga janari deri në muajin prill trafiku ka qenë shumë i rritur në krahasim me vitin e kaluar, gati dy fishi. Në muajin prill, maj, qeshor ka një rënje e cila kondicionohet nga dy arsye. Arsyeja e parë është që në muaj prill e në vazhdim është hapur qafa e pazarit dhe bëhen punime, gjë e cila konkretisht frenon lëvizjen e turizmit familjar, sepse ata vinë me makina tani vinë me këmbë, kjo e ka ulur. Dhe arsyeja e dytë ishte situata politike. Dhe shikojmë tani mbas 15 korrikut që filloi rritet fluksi në mënyrë graduale dhe po vjen në shifrat e vjetshme dhe pretendojmë që të rritet akoma më tepër. Natyrisht që interesi kryesor është për Kalan, sepse Kalaja ka një domethënie të jashtëzakonshme për qytetin e Gjirokastër. Vetë se fakti është që shumë nuk e dinë domethënien, shumë nga turistët nuk e dinë dhe nuk e marrin vesh domethënien e Kalas së Gjirokastër. Por fakti që ka një pamje shumë dominuese, natyrisht është më e vizitueshme dhe më tepër akoma mund të them këtë gjë që nuk ka vizitor që vjen në Gjirokastër mos të shikojë Kalan e Gjirokastër. Domethënë mund mos hajë në Gjirokastër, mund mos flejë në Gjirokastër, por Kalan do ta shikojë. Tani nëse diskutojmë raportet midis Kalas dhe muzeumeve ka një problem. Është normale që jo të gjithë që vinë në Kalas shikojnë muzeumet. Natyrisht shifra ndryshon goxha, sepse muzeumi është më specifik dhe jo të gjithë kanë interes për shkakun të shikojnë armët. Ka shumë turistë natyrës pacifiste që nuk pëlqejnë armët. Ka një përthyerje që mua nuk më pëlqen fakti që hyn në Kalan e Gjirokastrës dhe pak informacion marrin për historinë e Kalas e Gjirokastrës apo për qytetin e Gjirokastrës. Gjë që këtë informacion e jep muzeu, këtu po ka përthyerje dhe këtë përthyerje unë mundohem ta korrigjoj duke diskutuar me gujtja turistike që hyn në Kala, u japin një informacion shumë të përcit për Kalan. Më konkretisht akoma u thon për topat, u thon për topat e Lufs së Dytë Botërore, për topat e Alipasht e Pelez, një informacion të cënguar për Aliu dhe çka të tjera jo buzhet e poshtë të Turqisë dhe për historinë e Kalas u jepet shumë pak. Pse e them këtë? Po ty është në muzeun e Gjirokastrë, pa pavarësisht nga specifikat që ka ai muze, pjesa arkeologjike është shumë domethënëse. Dhe pjesa arkeologjike jep një histori të plotë që nga jeta në Dugin e Gjirokastrë në periudhën antike, pra njeriu prehistorik, deri te emri i qytetit Gjirokastër, deri emri tek ndërtimi i Kalas, deri te ndryshimet që janë bërë në konstruksionin e Kalas e tjera e tjera. Ka nevojë shumë në total që Kalaja të shpjegohet. Do të thotë, a kemi mundësi që gjithçka në Kala ta shpjegojmë, ta gjejmë, ta shpjegojmë? Sepse duke i shpjeguar, ne do të rritim si të them avenirin e turizmit në Gjirokastër. Që dua të them me këtë, duke i shpjeguar tërësisht Kalan, që ka mundësi të shpjegoj turisti do rri edhe 1 orë dhe 2 orë në Kala, dhe 3 orë në Kala. Duke qëndruar 2 orë, 3 orë në Kala, detyrimisht do kërkoj të shijoj kuzhinën e Gjirokastrës, por duke kërkuar të shijoj kuzhinën e Gjirokastrës do shikoj edhe qytetin e Gjirokastrës dhe detyrimisht janë të lidhura zinxhirë këto gjë që në finale të gjithë diskutimit që bëjmë është do të shërbejë rritjes ekonomike të Gjirokastrës.